Shkarkimet nga hidrocentralet e Ulses dhe Shkopetit kanë rritur prurjet në lumin mat, por kjo nuk përbën ndonjë shqetësim për përmbytje në zonën fushore të Lezhës dhe Kurbinit. Burime nga shtabi i emergjencave civile në prefekturën e Lezhës kanë bërë të ditur se prurjet në liçenin e Ulses arrin në 350 m kub në sekond, asa janë edhe shkarkimet, ndërsa kuota e tij është 128.7 m. Aktualisht në 24 orëshën e fundit, rishet e shiut në qarkun e Lezhës kanë qenë rreth 30 mm shi. Basenet e ujit, qoftë lumit mat apo dhe lumit drin, janë në nivellet minimale. Nuk ka asnjë lloj problemit. Hidrovorët punojnë me kapacitet të plot. Prurje në liçen nuk janë të mëdha, kështu që shkarkimi për 300 m kub në sekond është totalisht normal. Shtabi emergjente civile është aktualisht në terren, po monitoron situatën qoftë lumit mat në çdo cep të tij. Bordi i kullimit, policia, si dhe njësitë e qeverisës vendore, janë në gatishmëri për të përballuar çdo situatë e cila mbahet nën monitorim. Ditët e fundit rreshtet intensive kanë rritur frikën edhe në veriun e vendit se mund të rikthehen përmbytjet e tokave bujqësore e banesave, por emergjencat civile kanë qetësuar popullatën, duke quajtur situatën nën kontroll.